Në ne të dyshin na blen baba një pronë edhe na i blen të katër së bashku. Edhe si do qoftë, siç i bëri me letra me të tëra, figuronim të katër. Sot nuk figurojmë jo ne, po edhe ai. Tashi ky burazeri jon i madhi e ka shitur, a ça i ka bërë me atë Pronën, po? Me pronën, me atë pronari tjetër që ka marrë, mua nuk më duhet, mua më duhet me letra, siç ne ka bërë babai, siç deklarojnë letrat, ashtu e duam prapë me letra dhe sot. Unë nuk jo kam vetëm grabitur time, pronat e vëllezërve po se siç ti kishe shikon ti, këtu, kishim ti të i ka me katër. dosje. Edhe mua Tashi, na të jam katër- jam ushatar, shikoje ku e ke Nuk dosjen. mi- nuk Ti mi të lexosh interesojnë apo nuk ato, di? nuk mi interesojnë Jo, ato. fal se nuk bëj diçka. Nuk mi interesojnë Ja, ato. shikoje, këtë letrën që kemi bërë këtu, shikoje çfarë thot. Nuk mi interesojnë ato, ato siç i ka unë shkruajtur babi. jo, Ti lexoj se këto, unë nuk Po, ka pronën i e kam babait. lexuar. Referia, dakor, Të ti kam marrë lexo. 14 vjeç. Ku e ke? Edhe të kam rritur, ja te Po, kesh tek ku e sot, ke? ja ta lexoj kamera këtu, ja. Këto letra janë sa punë Deklarat. punë për mua, Ja nuk janë, nuk vlejnë asnjë ja dhe gjë se për sa lekë që ti që kemi derdhur. Edhe ti je i të regjistruar atje, jo neve. Qysh e ke bërë ti me qysh e ke bërë ti me të kushëri? Qysh e ke Prandaj bërë ty të vi zor. Jo, mua nuk më vjen Edhe zor. nuk vjet mua ti këtu. Nuk më vjen zor, po zor të vi ty ja, nuk që na kishe mund, mashtrove. nuk kishe mundësi ti që Jo vetëm mua, që po të mashtrove thërrisje edhe tek ty shtëpia, të vëllezërit pinim e një kafe tjerë. me baba e me nën atje me vëllezër. Po të ngjesh gjande e këtu Nuk, mua. nuk e Të vi meriton, zor. nuk e meriton, Se ti, të se kam po ta rritur, meritoj, nuk arrit Edhe aty. unë nuk ha pronën tënde dhe pronën e babait, se mezi më ka rritur babai e vëllezër. Unë e.